Deputet, ku jemi deputet. Sitcom. Si e? Babin e Jessica se takove? Po, takove. Ka dimu, lalë si e. Shiko, është ajo shpreja që thonë Amerikanë, duhet një fshat me rriti fmi. Edhe me bëj pun të mirë, duhet një fshat me kontribu. Nga letë, ke deputeti, ke qeveria, ke babi, ke motra, ke drejtori motras, ke gjithë. Ha që këmë gjithë bashkë ti për shtesim. Di mua dhe të fusim krevat në qatë që të ishim atë emergjensën e farë. Pastaj tha nesër do fillojmë punimet dhe nuk na i besonte, sigurisht që ishte pak skeptike. Tani me zgjo prej çudimi edhe të tashi është rritur shumë steka. Dhe shumica njerëz do thon je 2 minuta vonë. Isha në emision ke Kolballa. Edhe i thash, ore, shteti ka rregulla si shtëpia ka tjegullë. Pra do vi një inxhinier, do ta shohë, do bëj një proces verbale. Në çfarë raste ne nxjemi sa miqë shok që i bëjnë dhe që i bëjnë me dashamirësi dhe pa fatura, pa gjë, thjesht i bëjnë. Po kur hyn shteti, që nesër vjen një kontroll, nesër vjen një prokurori, vjen një audit, duhet të shkopsi të gjithë letrat. Shteti italian që është G7, se s'do të shaj italian se as nuk guxoj të them që jemi mirë si Italia, po ra tërmeti në Aquila në 2009. Kryeministri Berlusconi mori të gjithë kryeministrat e G7-s, se G7-a takojnë atë vit takojnë Itali, i çoi në Aquila, tha për një vit, u ndru Berlusconi dhe ja 5 kryeministra të tjerë. Pas 11 vitesh ke akoma njerëz nëpër kontener. Punë e tyre, burokracia e tyre, po fakti që këtu për një vit shtatori është mbylli 100% dhe nëntori ka nis vrrullshëm, do të thotë që kur robët e duhur i rrin punëve të koka bëhet. Mejte, majtë më lafin. Ha, si thu? Të uroj shëndet, gëzuar, mbarësi. Olto, mbarësi. Takzone. Jessica, majtë lafin. Ka bëj super shtëpi për Zotin. Për Zotin. Kam sjell edhe i tortë se nuk vjet duar bosh. Olto, qofsh me jetë. E keqe kaloj. Pa kaloj. Shtëpia nuk ndoshta nuk i zgjidh gjitha hallet, por është një nga hallet më të mëdha me zgjidh në jetë. Kur ke heqë merakun e shtëpisë, pastaj të tjerat rregullohen. Kam thënë do të thonë zonë një pa shtëpi. Jessit, unë kam thënë. Po i dhe deputetit, më thanë, thanë, thanë. E majtota më hapi. Hajde ta shohim njerëz si ka dalë. Po do të ecim marr se këto e kanë. Se nga shtëpia, nga jashtë ka dalë mrekulli, po nga mëna të shohim. Si to Jessi bulgë dalë. Hajde me këmbar. E mërë di moma të, mërë di moma të. O, sa qef. Mejte, kjo është doma e ndenjës, ha? Shumë mirë. Po ke guzhinën, ke frigoriferin, ke sobën, ke lavëmanin, ke bufet, ke televizorin, ke gjitha. Po, asë e gjithë më shumë mirë. Nuk është zgjidhja e çdo halli në jetë, po ajo që po thosha aq parë, zgjidh një hall jo të vogël, me fjetë menjen ke shtëpia, nuk është pak. Ata mos lënë zonë njëri pa shtëpi. Mos lënë zonë njëri pa shtëpi, mos lënë zonë njëri pa shokë pa shoqe, se pa shokë pa shoqe si bën dot çita vet. Ne kemi një herë jo më thon këtë anë, juve kemi një herë zonë jo shokë me problem vjedhë. Do bashkëpunim nga të gjithë, se nuk bëhet ndryshe. Mika e tonte me djalin në tent. Po, në qadër, po. Ishte shumë thot, nuk e ke ide. Si ishte dimri i parë, po, po. Ishte shumë dimri, po shqyr Zoti tani çdo gjë. Po shko mbar, edhe ju t'ju heci sa më mbar, dhe t'keni shumë të lumtur, edhe që ndimi një fatë shumë të mirë, edhe me një për e mbesa. Ta mam, ta takse të shikë që që. Problem, po do dhe të mija fatë mija, po zotë. Rosh, ajtë mi të rego dhe pjesët tjera. Kjo është do me qumët. Lari, të shi, që u regulove vetë, duhet me pa kush është një fukara në fshatë, të shi me ndimu ti. Po, normal, normal. Se kjo është cikli jetës. Cikli jetës është që regulo punët e tuja, shifë edhe që mund të ndimosh dhe tjerët. Po, këte i që keni, këtë një banjë? Doma, a, keni dy doma. A, doma momës është tu? A, sa bugur. Shumë, shumë mirë. Perfekt. Moment të akëzosh. Bëhet shumë qefi dhe që ndihmon Jessica dhe që... Dhe ju e zotë, jo është për brefë, zotë një malë, të rëjtë të pëkini. Ura të ditë në një nga ura. Më vjen shumë mirë. Më përësi më sy, pa edhe kur jo si jemi i fej ura të. Se shpi o gjema. E vërtet ashtë që po ndihmojmë gjithë dhe deputetit di. Jemi duke ndërtu edhe në Zalbastar, edhe në Shëngjërq, edhe në Baldushk. Se që këni bojë për mua, zotë. Po marë më të nga e bojë zotë, për që diskuton. Me no mirë që të bëhet mirë. Mirë me në.
Tu është toaleti, ha? Po. Shumë shumë mirë. Perfekt. Nuk zgjidhen gjitha hallet, por zgjidhni nga hallet më të mëdha e tjetrës, shtëpia. Ja, profesor. Të urojmë shëndet. Mbarësi dhe gjitha të mirat. Që si ka gëzuar shpirti. Faleminderit. Lari gëzuar. Deputet gëzuar. Kryetar falenderoj shumë për gjithë angazhimin që ke, ke kthyer kantier ndërtimi në gjithë zonën e Tiranës, është e vërtetë. Babi Jessica s'na ka ndihmuar me me mobilimin. Po, jo jashtë pa. Ai çon njerëj po. Hajde, hajde. Por po flisnim çfar? Krenaria e një prindi që rrit fëmijë që mbi të gjitha janë qytetar, pastaj të famshëm, jo të famshëm. Në privat, në shtet, ajo muhabet tjetër, po me rrit njerëz, shumë rëndësishme. Shiko, në fillim fare, Shqipëria ka pas VIP-a pa fund. Po ti në fillim fare, në ato kushtet e fillimit dhe asaj sfidës, ti kupton kush e njerëz për vërtetë. Se ajo është sfidë, të të kapi gafil dhe të kuptosh kush e ka të tharmin me qenë robi mirë. Ishte Jessica, ishte Rita Ora që bëre të shpinë në Zallëherë ke, ke Ben, Ben Maloku, mori babai Dua Lipës për këtë kopshin që kemi këtu ke në blok. Pra Katari do bëj ndërtimin, Dua do bëj atë. Dhe ti kupton kush janë njerëz që janë vetëm, jo vetëm të mëdhenj ke fama dhe ke emri që kanë, po janë njerëz të mëdhenj këtu mëna. Themi një shprehje që në në dasëm vin gjithë kur gjen ahengun. Po. Në mort vin pak, edhe në fat keq sikte që thot kryetari është e vërtetë. Është gjetur si asnjëherë tjetër, nuk e di se si ka ndjekur apo jo kryetari personalisht vetë. Por edhe ministra, këtu ka qenë edhe ministra e shëndetësisë. Po, me ogjërat të. Gjithë qeveria, gjithë bashkia ka qenë ditët më të vështira. Kur tërë ditën e bishin tallamoza dhe ne. Në minutën na kanë ardhur shpinë. Është vërtet. Na kanë luajtur taru jemi shumë mirënjohës gjithë ekipi. Ma vdesh na ata. Di se më tha, më tha rinë. Qenë më men ministri. Kemi çfarë kanë? Dy kanë ardhur, dy, jo një, po dy ministra. Në momentet e para, mbas fundit, kur kanë gjenë kanë thënë çadrat dhe shtëpia, u bën korrekt. Shumë faleminderit që të gjithë. Shumë faleminderit nga gjithë. Kam hame minuta ke shpia që sot ratër meti, dhe kemi funi që u bo, bo qenësi. Shumë falemen nga gjithë. Gjësika, komplet gjithë, më ka limon një robejmë shumë. Nga gjithë shumë shumë falemen, Zoti është për blerë. Uroj që ju të keni një jetë sa më të lumtur, dhe që të keni çdo gjë që dëshironi, dhe keni sa më të shëndetshëm. Shumë falemen. Shumë rëndësishme, sidomos në këtë kohë pandemie. Shumë falemen. Jam shumë e lumtur që kam pas bëj me njërë si puna juaj, sepse jeni me vërtet me shpirt shumë pastër. Dhe më keni lënë një përshtypje zakonisht shumë të mirë. Ne shqiptarë kemi një shprehje shumë bukur, bashkimi bën fuqinë. Nëse secili veç e veç do mundohej, nuk do ja kishte dal. Olti ka shërbyer shtetit shqiptar si ushtar 7 vite, ka bërë një kontribut të jashtëzakonshëm. Po ai tek pull nuk e ditë le dot. Dhe unë besoj që bashkimi e bën fuqin kur bashkohen disa njerëz, si Jessica, që ka pasur një shans të shkëlqejë një jetë, por në vend që të eci përpara dhe të mos kujtohet edhe të vetëm të krenohet me arritjet, ka vendosur të thotë prit pak. Çdo arritje kërkon të kthesh kokën mbrapa, të kujtosh nga ke ardhur, cili është komuniteti që e përbën vendin nga ke ardhur, a ka ditë çameti, a ka ditë fatkeqësia, a ka ditë nevoje që unë mund të jap një kontribut. Lajmi i mirë është për gjithë ata që na shohin që nuk është vetëm historia jote, sa mund të ketë njerëz që thonë apo ky ja hudhi, po ne të tjerët. Ne në fakt me deputetin me Xhemalin po punojmë 1000 shtëpi në gjithë territorin e Tiranës fshat. Qeveria e Tiranës na ka dhënë grantin, edhe patjetër që ca gjëra do i zgjidhim me miqje me shoqni, po ca gjëra tjera duhet i zgjidhim me shtet. Jemi shumë që të kemi, po, siç e thashë edhe më përpara. Jemi shumë mirënjohëse. Gjithsika me familjen e vet bëri një, pastaj pa një bëri edhe këtë dytën, pa këtë dytën sot mori përsipër edhe një tretën. Por ama në një moment duhet të futet dora e shtetit thot tani 1000 që kanë mbetur do i mbyllin. Kështu që më vjen mirë që ne kemi filluar në Petrel, edhe në Baldushkë, edhe në gjithë luginën e Erzenit me gjithë ndërtimet. Deputeti e di që ne po punojmë edhe në Zallbastar, edhe në Shëngjergje, në gjitha cepat. Është shumë e rëndësishme që ne dalim më të fortë nga kjo histori. Zemra e Jessicës, e Adrolës që na ndihmoi, e babait vet, e familjes vet, e deputetit, e kryetarit njësisë, pra gjithë zemrat i bashkojmë, ne mund të prodhojmë më shumë energji sesa kombe që mund të kenë para pafund. Po nuk kanë njerëz zilikun. Takzofshi shpinën e re. Edhe deputet, falenderoj shumë për gjithë kontributin. Shumë faleminderit kryetar, un jam shumë krenar që ju gjeni në gjithë zonën, në gjithë Tiranën, por njëkohësisht më shumë në zonat e fshatrave, un e kam ndier dorën tuaj që në momentet e para të tërmetit të shtatorit dhe të ndorit.